i nati i lojës, se s'po më intereson televizori, se marr me veten Amerikë. Jam tu kuptu, po jena bu si fëmijë. O, Sant, s'ka faj, bra Sant. Valoj s'ka faj. Valoj, s'është me një herë, apo nuk po. S'është drej. Nuk e marr televizorin Amerikë, anon keu batë. Kushta hell kutia te kësaj mini TV te dhoma çaty me turina, me e marr me çute lavanderia dhe krejt çato. Kur kujtja janë? Hajde. E din që janë lojna, edhe mu s'ma njën të ke fundi, se kur lindit në ashtaj ke vrejt, se kur s'ma ka njën edhe nëse kum hup nga për lojna. O s'ka lindit që hupin lojza, nëse ke vjetë prapo të koftë, allan të koftë. E logarete për lojna, një të kapë të temit, më nëtë mu shky, ka njëre logarete të... është dhe shinati i lojza, nuk është i nati televizori, se se marë në Amerika televizori. Se kam njët me boj televizora në për Amerikë, like... Përsa është të ke fundit një avantaj, një luje kapitenit edhe të ke fundit... Nuk ka e madhe, po më vjeni nati për i vetës, qysh me jelë shumë dorë, nuk jam. Po, unë jam të kuptu, se edhe unë e kësha kojtë, se më kishore dhe i nati. I nati! Dhe një më me botë që të samë, po e nali, tha he, kështo, dhe shë jo, mësë më kapë të shpidore, se ko pa një herë, dhe dhe. Edhe po vje marë me kojtë për një kukull, me, like, si me kotë tri vjetë. Qysh, mësë me lujtë, edhe unë adit me balonat të mbonërva, se tu e ngu Miss Rose, unë e pa faj, pa kur gjanë, vede në lidhi balonat, nga një arës, që shto heqë, mëse nga mësë, o këtu të mashtrojnë parasyve, e zamër, për lojë. Të shi e që fanë gjarëm një është, që shë e konë shpirë zilinë dhe hilën, e konë shpirë të vlo, kjo në gjendje me të shkatru, bre, për me fitu për veti, që ashtu është kjo. A më besom që nuk kam e fitu këtë lojë, ta garantoj. Zotë është i madhëshe. Është qarë, për është shumë i keqë në lojë. Gjdo se njërë, kjoj rrenë, ka rajtë dhe për bucin. Nuk më pëlqenë, kjoj gjestë. Ka rajtë dhe për bucin, jo më kanë qitë kamera në vecejo, se veç se kjoj është nëj farë presidente, nëj farë parlamentare, që njërë dhe dunë me pa që shdo këtë kënë vecej. Like, i ullë të shumë, kjoj në gjenje me shpivë gjithë shka. Ta në valaj, ja bëjke e kënë shpivë. Nuk fitan që shdo. Nuk fitan, bre që shto njëtë, nuk fitan. Edhe nëse fiton diçka, edhe nëse fiton diçka njëtë, me që to hile nuk i knaqë, nuk i gëzën, besom zote i madhë, kome ta qitë një dënim që ti nuk i me besu katë erdhë. Po s'ka lidhje. Më së shqetëso, për kur gjëhë, nëse ti e i drajtë në këtë pjesë, më së shqetëso për kur gjëhë. Me sinceritet, jalë shova ndo, nuk është që jadash merre, po jalë shova, tu i besu. Nuk e dita që të deri qatë pikë, shkon. Nuk kam shkoj asë menjë, nështëta që se kom hilën vetë në gjak, nuk e kom o vlo që të sen, nuk ka ri me bo keq tjetërin me hilën. Nëse e fitoj, fer e fitoj, po me hilën nuk e du, se nuk e gëzoj. Qëre, qa dhe që bojmë, për shambull, qëta shë i kina kuptu rrëgjë, e gjënë tropi, o kështu e kuptum, qëta shë edhe me vjetë që shtu me talshu, ta vjetë edhe s'ki qa bojsh nërvaz. Po dy qysh me fillem, halo pa janë njësë për mirë. Nga ti desh me kalzu fatën, apo kuptan edhe me ta kopë që shtu, okej, ka kalzu i aftë, po sen s'ka bojsh e... Nuk e gëzën, bre, nuk e gëzën, ki me po që s'ka me gëzën. Knoqë taj me këtë serë, për që të hinën banju, po ju dashtë banju të tërkujna. A ju knaqë me këtë serë. Ja ka po pimi cigaret, e kështu aja ka posë në trupët, ja ka morë pi trupit, ja ka këput. Po këshyrë me një herë. A i knaqët, bre, hinën banju këshë me kajtë në qëtësi, mësë më pengu, po... Ju da shke banjo të tërkujnë, adhës. O jam të kuptu që ka të se si të posë për lojnë. Nuk e kam, o zemër, së së është puna kapitenit, se se kom fitu me javë dhe s'kom kajtë, për asë një sen, për ferë këna lojnë. Po, e di. Edhe për avantajë dhe për televizor, nuk është që mu me marë me vetin Amerikë. Nuk është qëllimi, atë qëllimi është që do shta mi anistë pak të lojës me lojtë ferë. S'moj unë, s'jam unë loj. Se? Ja unë, s'jam heqë e kualifikë. Ako të vje edhe ty të më thonë del, a? Të del, shkove ma. Jo, televizorin e së kike, mos jenë. Në me? Po do, unë s'jam mo, s'ka mu zi asë me të vje dhe sen. S'moj mo me boqë asë të sene. Se kam gjak. S'moj? O, e s'mo nuk me vje. Se a i tha, nëse një mojnë tha tash mu nga një, tha unë, adër, nëse më një mojnë mu me vje, na e dojna për gjys, ose diçka, qmimin, që kapit.
Nëse më nimon ti mu me vjedh, pa jo, thank you, me. Më më të avon ty një, për shambë, la, nëse e vjedhë. Po nëse e vjedhë, më thanë, tha, e gëzojmë bashka, për den pozicionin e kapitenit, ose të shka, avantajin e ndojmë për gjysë. Nëse e vjedhë me bashka? Nëse e vjedhë me bashka, po vlojmë ata jo. Ska me bashka? Veç vetë? Jo, jo, veç vetë. Okay. Unë me ganinë, ju jeni një, kështu që ju mundi për njën i tjetërin. Ha, Shqipe? Shumë po vjej noti me. Po e di... E mora shumë afër zemrës, laj. Për një loj... Jo, bre, s'ke loj, apo është karakteri ti, hilja, zilija, dhe më tonë, dreçnija që e konë shpirë të vlasë, se këzën, nuk kam e këzu, ki me po. Keni me po në fund që shka me dalë ganinja, i fund. Vrojta? Së kërkush nuk ka budal me Alona ti. Ose më thu gabimin për me. Në ta këshyrin, Andrej, tha jo, tha s'ki nevoj me këshyrin. Së më shtemur më silë dhe arogant, a i dhe më thamë ka mas. Përdorem një mu si shembul, që shmës me hungërforen. Që e po vini nate, pëse s'kesh me zgjut, me këthjelt? O, nuk ka be lidhe, be kjo me zgjuar. Po, më po më bën me menua edhe inteligencën tem, të më thonë që nështë asë jom qa që këthjelt, që shpo menoj. Besimit e njarëzë, të beson njarëzëve dhe heq, këtë tahullë për dhe inteligencë. Moj nuk e dita që quhët ajo, menova që mund është me alëshu në dorë dhe me këqyre me ta dhonë, tani me ta vjedhë, unë menova që për në meveç për dhe me këqyre. Që aty në gabimi jem. Falë, se së pëdu mi unë ngarku me, pës... Jo, më pëdhone për bona nërvës, për më duke shumë palidhe dhe Audrey i thata. A ju knaqë, u knaqë me këtë pen që po kajme. U knaqë e ka morë televizorin, a pëden. Lezë, mëse... Se gëzën, s'ka lidhë. S'ka lidhë, mëse mërë ashtë shumë se... Se cili po këshyrë këto, amo. Për një me janë bodi që është për një loj, janë bodi... Në kombinatin, me në qësi... Shumë, që të shijet zamër sa janë njerës, që ka janë gjani me bo. E shë edhe publiku? Për një loj, për një. Qëpare është kë? Shka në gjani me bo? Shka në paramena? Paramena që ta? Pash paramena këta njerës me u thejq botën, anaj kanë. Kuku, zëtë. Dhe që është zamër? Zote nuk ju jafë fëqin njerës dhe tilë. Se e sa ta ta shkelin një njerës dhe. Pa petë së pëdu me morë, ashtë si shumë. Së përdu ashtu me paragjiku shumë, më bëdhen këtë pjesës... Së paragjikojnë, për e kalzojnë vetën e ta. E di që për e kalzojnë vetën shumë palidhje, po të ke fundit leje se luja. Se edhe onë të luja a karika, për që shtë në për të bo shumë nërvaj. A përde se na mashtrunë dhe qysh. Dhen, unë i urej, zarë, a dhe qysh është unë. Në këtë jetë, për shumë të ju besu njerëzve që shtë të mashtrunë, a bëdhen. Shumë ka njerëzit aftësi, për shumë, më të mashtru. Njerëzve t'il nuk jau i apëzoti, më shumë, qëkaqë. Ajë me që tole t'knaqët, se më shumë s'ka me pas mundësi, besëm. Lëqë, unë po t'ruptoj plëtsisht. Ke hile njëri se së m'las me janë njësë, lojës. Por në loja ja ka njësë, në atë moment që e ki marë, që të ndurë. O po, amë, se tash unë nuk jam loj me ty, kështu që s'moj me ta bjesë. Ama veç pak, pasha zote nuk jam loj, jo me i diskualifiku me, ama kukullën. Po, në me ma kalzove. Po, jalëshova në dorë. Jalëshova në dorë, se të thonë, veç po dënë me këshyrë. Edhaj... Furën të kalëshua, kun jam i besu. Hile qarë din kja me ato njëri, që kjo po më pengon që shumë hile së më lasë mja njësë, se së shqe e marë televizore në Amerikënë. Po më vjen i nati, me. I nati. Je që kërkojna. I nati, po më vjen me vetëm, pëse ja, pëse mërë e zëtë jelë shumë andorë. Nga maje, po vesh në dorë më në të jetë po keqë. Që une me pas po që shtu keqë, ja kisha adhonë që a televizor kisha thonë mërë. Nëse do me krymë me bodi shka, ma jetë mune, moj, nëjna dy vejta. Në vishë në tropë ka me bodi. Ja, në kur flej e shti. Se në tropë kur pekeshe edhe flejt, nuk guzën më tako. Ja, ma jë mëse te prani atë, jo, mund si tha unë shti kështot. Po, po, unë të bëja shti atë, qka kogojle. Qka kogojle, unë e kom gjumin e ranë. Po. Unë du na më siguru, diqish. Adha, është në tropë edhe rrejnë atë. Trupë su të zanë, me prejkë. E që kjo është dejtonën ishë. Lëllën, ma ose në fillim, kitë kanë miru, asë njëmë s'ka më ikë. A është dejtonën? Po, dhe asë njëmë s'ka më ikë njëherë, se kitë i kanë nga të vidi ku lëllën harrojë. Po, lëllën ka vikende, se jonë senet, jonë nesër. Në
nesër o parti, tani dorta nominimeve, tani projmi, tani shtimin, luja e... Në prajmë kështu e... Pse të posh në parti me kukull në dorë? Mu më kam bo si jem si kreshen. Ka bo, ka do, ja. Jo, jam të e vujt me, like, po më dhem. A beso fizikisht. Po që si t'u lu, dhe që është vend që më kënoqë ti. Kors t'lana në më kënoqë, pa, e shkreti shë e kohon. Shte këpirë la. E shke e gjithë mund. Kupsh. Gjënoj, gjithë e shke, lina, kështë, lina, kështë. Shkelaj, shkelaj, ta njëtën. Jo bre shkelës jam po. Shumë bre hile më bo. Shumë hile më kanë po. Të thonë kesh për mus me kajt. Ja, që plodhë më i plodhë. Para me në halon, pa janis luja mus me shiu. Ma shkelët monë. Qysh mos më kone shkel? Alo, pa janë njës luja? Losa! I notim ka hi keq. Po nërmash në okna, shumë të luja. Po përse... Që dili ashtë? Thash... I dion. Shumë të luja. A, zati mav, ki më shirë për mu, bre. Shkel, tha gjithë. Shkel, a, shkel. E la rrushën jam morën parasive. Zati... Televizorin, një televizor. Natu kënashtu në arushë atje ju. Se në arushë me? E, ku e ki arushën, zash? Do, dhe arushë pita. Linë, ku e ki arushën? Jo, e kom shtratë atës. Apo, a? Linë, ku e ki tonë? Nga një e. Hicë mu. Po më vjeni notë, se së më lasë me anisë lojës me. Se kjo tash është jashtë lojës. Se së është që e marë televizorin në Amerika, së lojën e kapitinë, se e këmë upë edhe it doesn't matter, e këmë upë një qënë herë. Asë në jashtë më konë kapitinë. Êshtë i notë sa hiliqarë u ka alëzu me. Nuk është hiliqarë, për dhe ke hongër forën të zemra. Bye, go away. Po është për me kesh. Po më vjeni noti, që është për me kesh, pëse jalë shumë andur? Të, kur i zhjohë mërë i zemë. It hurts, like, it physically hurts. Aja i doja, ja datës që është. Ja datës. Që është, që është të dojnë, kjo është. I'm pissed. I know, po kesh shumë, a i kalzonë edhe në lojë që farë karakteri ki, man. Êshtë i ultë. E ka dreçnin në shpirë. Jo, ka dole, mërë, Qërë, nga krejt i në gjurë e rejtë. A mune e këmdi që ti dush me ma vjetë këtë sen, ju me ma morë për dorës. Jo, për shabë të shto për tronë. Nga në shoba, nuk është janë dash... Na i menonëm që janë dhe shurë azea, bëde, na menonëm që kur nuk e shurë. Shurë azea, bërë, na. Shurë azea, bërë, na.